Ka përfunduar procesi i konsultimit të Presidentit të Republikës Bajram Begaj me krerët e partive politike në vendin ton. Tashmë, brënda 24 orëve, pritet që Presidenti Begaj të degretoj datën e zgjedhjeve lokale të vitit 2023. Në përfundim të takimit me Presidentin, kreu i grupit parlamentar socialist, Taulan Balla, nuk dha një datë preferenciale për zgjedhjet, por tha se do t'i binde dekretit. Presidenti Republikës duhet marrë në konsiderat të gjitha propozimet që vinë nga gjitha partitë politike. Partia Socialiste e Shqipërisë është gjithmonë e gatshme të marrë pjesë në zgjedhje dhe natyrshëm edhe të fitojë ato. Takimin e Begajt me Bylyk Bashin e Foltorës së Berishës, Balla nuk e interpretoi si një njohje të rithemelimit nga kreu i shtetit. Një vlerësim maksimal është gatishmëria e Presidentit të Republikës për të dëgjuar të gjithë aktorët politik që nuk di kë ka pritur zoti Begaj se nëse deputet saktuar kërkojnë takime me Presidentin e Republikës, mendoj që edhe nga grupi im parlamentar mund të ketë deputet që kanë kërkuar takime me Presidentin e Republikës, por kjo për këtë çështje pyeti Presidentin. Data e zgjedhjeve nuk është problem as për kreun e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtimi Drizit. I vetmi shqetësim që ai përcolli tek Presidenti ishin vonesa në reformën zgjedhore dhe atë territoriale. Nuk është problemi tek data e zgjedhjeve, problemi është tek standardet, legitimiteti i zgjedhjeve dhe legitimiteti i produkteve. Dhe në kuptim, ndoshta jemi vonë pikërisht për edhe për produktin e reformës territoriale dhe për produktin e reformës zgjedhore në mënyrë të çuditshme dhe me dakordsinë e dy forcave politike. Sipas kodit zgjedhor, data e zgjedhjeve lokale të vitit 2023 pritet të jetë në harkun kohor 15 prit 15 maj. Ndërkohë që data 14 maj duket si më e mundshme për të kënaqur dhe për të adresuar edhe rekomandimet e reformës zgjedhore dhe asaj territoriale.